Të nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur në këtë mbledhje komemorative të organizuar nga RTK kushtuar kolegu ton Bujar Spahiu. Më datën 06/2/2018, në moshën 58 vjeçare, u nda nga jeta Bujar Spahiu, ish drejtor financiar i RTK-s, së fundmi këshilltar i drejtorit të përgjithshëm për çështje financiare. E respektuara familja Spahiu, pranoni ngushëllimet tona. Bordi dhe menaxhmenti i RTK-s jufton që me një minutë heshtje të respektojmë të ndjerin ish kolegun ton, Bujar Spahiu. Lavdi. Për një fjalë rasti në këtë mbledhje komemorative në emër të menaxhmentit të RTK-s, e ftoj drejtorin e televizionit, zotrin Lorik Arifaj, për një fjalë rasti. Shumë nderuara familje Spahiu, Afërdita, Dina dhe Andi. Të nderuar kolegë, të nderuar pjesëmarrës, në emër të drejtorit të përgjithshëm të Radiotelevizionit të Kosovës, mentor Shala, në emër të menaxhmentit të RTK-s, në emër të kolegëve, më lejoni të shpreh ngushëllimet më të sinqerta me rastin e vdekjes së kolegut tonë të dashur Bujar Spahiu. Me shkuarjen e Bujarit, familja humbi bashkëshortin, prindin, vëllain më të dashur. Ne në RTK, me ndarjen nga jeta të kolegut Spahiu, humbëm një koleg të pashoq. Kontributi i Bujarit për radiotelevizionin e Kosovës ndër vite, që nga themelimi i këtij institucioni, ishte jashtëzakonisht i vlefshëm dhe mbetet i paharrueshëm. Lavdi. Elvana Prekazi, udhëheqëse e shërbimeve të përbashkëta, do ta marr fjalën në emër të kolegëve të afërt të Bujarit. Të nderuar, e nderuara, e dashura Afërdita, Andi, Dina, e nderuara familja Spahiu. Të nderuar kolegë dhe miq, sot është një ditë e rëndë, ditë ku nga jetët tona përcjellim personin i cili për secilin nga ne këtu ka lënë gjurmë dhe kujtime të pashlyeshme, Bujarin. Bujarin, i cili ka qenë personalitet me humorin më të mirë se humoristat, sepse të bisedosh e të mos qeshësh me batutat dhe përjetimet e Bujarit ka qene pa mundur. Bujarin, i cili në pytjet profesionale të përgjigjej ende pa e përfundu pytjen. Bujarin, i cili ka qenë kolegi shkëlqyer, i gatshëm të ndihmoj gjithmonë. Si shumë nga ne, kolegët e ti, edhe unë kam njohur Bujarin që nga viti 2002, kur ju bashkova RTK-s, i cili në atë kohë punonte si drejtor i financave në RTK. Bujari ishte një njeri inteligent, ekspert, i shkëlqyer, inovativ, kreativ. Ai me njohurit e ti, ekspertizën dhe aftësit e ti, ka kontribuar shumë në rrugën e zhvillimit të radiotelevizionit të Kosovës, të cilin sot e kemi. Dhe do të kujtohet nga kolegit si një njeri i dashur, punëtor dhe një njeri me vlera të larta profesionalizmit. Të punosh me Bujarin ka qenë e lehtë, sepse gjithmonë na ka largu stresin e punës me energjin pozitive që ka reflektu. Ikja e hershme e Bujarit ka bërë të pamundur që ai të jap këtij institucioni dhe kësaj shoqërie akoma. Dhe ne në RTK do të ndihmojmë shumë mungesën e një profesionisti sikurse që ka qenë ai. Jemi me fat që kemi njohur dhe që kemi punuar me Bujar Spahiun. Në emër të RTK-s shprehim ngushëllimet tona të sinqerta familjes, Afërditës, Andit, Dinës dhe të gjithë familje, kolegve dhe miqve. Bujari u preh në qetësi dhe qofti për jetëshën kujtimi për te. Ju falënderit.
Në emër të familjes Spahiu, fjalën do ta marr afërdita Spahiu, bashkëshortja e Bujarit. Të nderuar, të dashur shok, të dashur miq, të dashur koleg të Bujarit, e nderuara familje e gjerë, unë kam vetëm disa fjalë për të thënë që të ndi në momentet e fundit pranin tuaj në mesin tonë si familje dhe si shoqni. Bujari ynë dhe i juaj nuk është më me ne. Vdekja e parakoshme e ndau atë nga familja, miqt, shokt dhe kolektivi. Bujari jetoi shkurt, por jeta e tij ishte e pasur me dashuri për familje, për shokt dhe miq, e pasur me pasion për punë, për sport, për art dhe e pasur me shumë humor për çdo situatë. Na dhuroi momente të bukura, kujtime të mira dhe shumë thënie që do të mbesin me ne gjithnjë për ta kujtuar. Humori i tij na bënte të kalojmë çdo sfidë dhe vështirësi me lehtësi. Na bënte të besonim se për çdo gjë ka zgjidhje. Pozitiviteti dhe dëshira për jetë të bënte të doje jetën. Për çdo situatë mundoheshte të gjente një fije shpresë për të vazhduar më tutje. Punën dhe RTK-n e deshi shumë. Angazhimi i tij ishte i vetmohueshëm. E deshi RTK-n dhe kolektivin e RTK-s me gjithë shpirt. Po aq e deshi edhe Kosovën, kur nuk ishte dëshirë të largohej nga Kosova, as në ditët më të vështira, vazhdoi të mburej që ka qëndruar dhe punuar në Kosovë, dhe këtë ua mësoi Dinës dhe Andit. Dhe si çdo gjë tjetër, edhe sportin dhe basketbolin në veçanti e kishte pasion, a i dha maksimumin e ti për basketbolin e kohrave të vështira, kur klubet e basketbolit ndjekeshin nga policia sërbe, kur organizimi i çdo ndeshje e paraqiste rrezik. Këtë pasion dhe dëshirë i apërcoli Andit djalit ton. Prandaj, Bujari si i tillë do të vazhdoj të jetoj në zemrat dhe kujtimet tona. U presh në paqë, Bujar. Faleminderit. Ju falenderoj për ardhjen tuaj në këtë mbledhje komemorative ku shuar kolegut Bujar Spahiu. Kontributi i tij në RTK do të çmohet shumë nga të gjithë ne. Kujtimi për Bujarin do të jetë i përhershëm. Ju falenderoj shumë.